nderuar shikues, ftofti ishte lehtësisht i perceptueshëm sot në rrugët e vendit, por do të jetë meteorologja jon Tanja Porja e cila nga terreni na thot se deri ku do të shkojnë ose do të zbresin temperaturat sot edhe në orët në vijim. Tanja, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikuesve të Adysin. Ne në fakt nga terreni ndihet i ftohtë i orëve të para të ditës. Presim që sot mesdita të mos sillë ndonjë ndryshim shumë të madh të vlerave termike, por gjatë orëve të para të ditës zonat më të ftohta ka qenë skaj juglindor, pra shtrirja korçë sek, ndërkohë në veri skaj dragobi bajramsuri dhe deri në përtej kufirit, ndërsa në zonat veri lindore poshtë kuksish, shtaveci dhe një pjesë e mirë e peshkopis, pra e krainës së Dibrës. Ndërsa zonat e tjera kanë qenë lehtësi shumë pranë, me temperatura shumë pranë 0 gradëve, por këto zonat e lartë përmendura kanë qenë më të ftohta të mëngjesit të sotëm. Edhe në zonën e ulët dhe ato bregdetare, duke përfshirë dhe kryeqytetin Tiranën, temperaturat e mëngjesit të sotëm luhaten nga 4 më në brendësi të territorit deri në 9 apo 10 gradë Celsius. Në orët e para të ditës në zonat bregdetare dhe diçka më ngrohtë paraqitet shtrirja nga Fieri deri poshtë në Saranë, më i freskët bregdeti Adriatik deri lart në Velipoj. Për sa i përket mesditës, presim që të ketë vranësira kalimtare në të gjithë territorin shqiptar, më të dukshme do jenë që në mesditë në skajt veri jug dhe më pas gradualisht në pjesën e dytë të ditës së sot me vranësira të bëhen të dukshme në të gjithë territorin shqiptar, megjithëse vranësira do jenë të dukshme dhe të shpeshta, nuk priten reshje në të gjithë Shqipërinë për ditën e sotme. Për sa i përket të ditës së nesërme, kemi sonte gjatë natës kthjellim gradual të kushteve të motit në të gjithë Shqipërinë, gjë e cila do bëj që mëngjesi i nesërm të gdhiet me një 2 gradësh më pak se sa sot, pra zbresin temperatura sërish në minus 3, minus 4 në zonat e thella malore, me gjitha të, sot presim maksimum prej 18 gradësh, ndërsa gjatë ditës së nesërme, duke qënë se këtjelimet vinë që herët në mëngjes, në orët e mezitës maksimume do të rriten me 1 apo 2 gradë, pritet që maksimumit të ngjitet në 19 apo 20 gradë Celsius. Pra për ditën e nesërme mëngjesi do të jetë më i freskët se sot, ndërsa mezita shumë më ngrohtë se mezita e sotme. Përgjithsisht nuk ka ndryshimi në tablone sinoptike alba të kushteve të motit gjatë kësaj jave, mbetemi deri të premten kryesisht me kthjellimet dhe vranësira të shpeshta pa reshje. Temperaturat luhaten shumë pak nga dita në ditë, por kryesisht nga minus jo më poshtë se sa minus 2 i përgjithsisht zona malore dhe maksimumi në rang territori rreth 19 apo 20 gradë Celsius. Deri të premten kjo është tabloja alba.